Roma shikues të nderuar, mirësjogje me provitën e sontme, të cilën do ja kushtojmë ndryshimeve të temperaturave dhe smundjeve sezonale. Me ne në studio sonte bashkë është mjeku familjar, më saktë doktor Bekim Ismaili, me cilin do i sqarojmë gjitha këto dilema. Vallë, kemi probleme me temperaturat ose ndryshimin e temperaturave, ndikojnë këto apo jo në organizmin e njeriut, viruset, bakterjet, ftohjet, alergjitë sezonale e shumë çka tjetër. Dhe për gjitha këto, doktor, fillimisht drejtohem tek mjeku am ose mjeku familjar. Falënderimet e mia, mirë se erdhe, domethënë sonte në Provita. Pas një dite të lodhshme nga Tetova, jeni sonte drejt për drejt për shikuesit e Provitës. Atëherë, si që edhe thatë se vdije, ndryshimet apo luhatjet e temperaturave normalisht se sjellin edhe ndryshime në përgjithësi në organizmin e qytetarëve në tërsi të kretë popullatës, dhe enkas për atë edhe vinë pacientët apo qytetarët të kërkojnë ndihmë në ordinancat tona, dhe së pari vinë tek mjeku i tyre am, qoftaj specialisti mjekësisë familjare apo edhe mjek të përgjithshëm që i kemi në për ordinancat e ndryshme gjithkund në vendin tonë. Ndryshimet e temperaturave janë të ndërlidhura edhe me paraqitjet e alergjive të ndryshme. Dhe tani, cilët janë ata pacientë të cilët do të vinë dhe vinë të kërkojnë më së shpeshti ndihmë tek ne në ordinancat tona? Le të shkojmë ata të cilët po kërkojnë ndihmë. Ne dëgjojmë se kemi, domethënë, ndryshime në para së gjithash në shtypjen e gjakut, pastaj kemi kokdhimbje, kemi teshtitje, kemi lotim të syve, her me temperaturë të përcjellura, her pa temperaturë. Sinqerisht jemi në dilemë se kemi të bëjmë, domethënë, me ndonjë alergji, me ndonjë ftohje, megjithëse është karakteristik apo jo, jemi në muajin mars dhe temperatura do të luhatin, po disi po luhatin me një dalim, sigurisht ajo është dalim se dalimet që janë të mëdha do të thotë brenda ditës, vetëm para dy ditëve kishmi mos themi minus, po ishte, domethënë, po deri digari gati deri në 0, pastaj brenda ditës ata dinë të rriten, ashtu që normalisht se kjo ndikon në përgjithësi në shëndetin e krejt të popullatës, duke filluar nga më të vegjlit, të moshës mesme dhe ata të moshuarit, nga pacientët cilët vuajnë nga smundje kronike, të cilët normalisht se dinë temperaturat, ndryshimet të ndikojnë të ata, dhe të një grupi pacientëve të ashtu quajtur meteoropat, tek të cilët pa veçanërisht ndryshimet e temperaturave din të ndikojnë në shëndetin e tyre në përgjithësi. Dhe normal do na tregoni se sidomos për këtë kategori, se çfarë dhimbje, çfarë ankesa ka? Këta pacient, asesi nëse doni të fillojmë të këta, asesi nuk mund të përballin ndryshimeve të temperaturave dhe luhatjeve që thatë ju në fillim të emisionit, të temperaturave apo oscilimeve të cilat i kemi mbrenda ditve apo mbrenda edhe të njëjtës ditë, do të thotë në mëngjes temperatura e ftohtë, ditën din të rriten deri në 18 azëm, 17-20. Dhe përsëri në mbrëmje, siç është edhe sonte, frynëra dhe kemi edhe ndoshta edhe pika shiu, do të thotë këta pacient enkas din të preken dhe të tangohen nga ndryshimet e temperaturave, dhe për këtë arsye edhe ashtu një term ua kemi dhënë ne si meteoropat apo pacientë të cilët enkas ankohen nga ndryshimet e temperaturave. Dhe si do i kishit përshkruar ju, domethënë, një person të tillë, megjithëse ndoshta nga mosha është moshën më të mirë ose nuk do të thonë se këtu ka dallim mosha, do të thotë i prekën të gjitha moshat. Këta pacientë vinë dhe ankohen me kokdhimbje, me dhimbje të muskujve, me dhimbje të eshtnave, kurse kanë ndonjë smundje të rëndë, reumatizmale të themi, do të thotë këtë kanë enkas për shkak të ndryshimit të temperaturave. Kurse grupi tjetër i pacientëve të cilët vinë dhe kërkojnë ndihmë, bëhet ajo përzierja apo një kuklavitje asaj se për çfarë simptomësh vinë më së tepër. A bisedohet për grip sezonal, a bisedohet për virozë sezonale, apo bisedohet për alergji, pasi që simptomet dinë të jenë të ndërlidhura njëra me tjetërën, dhe për këtë arsye normalisht janë mjekët, profesionistët mjekësor, ata të cilët i detektojnë me marrjen e anamnezës, me duke parë pasqyrën klinike të pacientit, duke dërguar në investigime të ndryshme të bëjnë, që të bëjnë dallimin se a kemi të bëjmë me virus sezonal, a kemi të bëjmë me grip, apo kemi të bëjmë me paraqitjen e alergjive. Simptomet janë ata të zakonshme që i përmendët ju, do të thotë kemi rritje të temperaturës, kemi teshitje, kemi lotim nga syt, kemi sekrecion nga hundët, ndonjëherë dhimbje të fytit,
temperatura, me kol, pa kol, varësisht prej asaj se për çfarë edhe bisedohet, për atë arsye janë mjekët ata cilët normalisht do të bëshin dallimin. Dhe tani sa për informat të pacientëve, që edhe ata të dinë vetë të bëjnë dallimin, do të thotë nëse është bisedohet për virozë sezonale, dim se ajo do të kalojë për 2-3 ditë deri në 4 ditë me marrjen e antipiretikëve, me marrjen e pikave për hund, antidigestiv që i thirrmin, të lirohen hundët dhe normalisht fillojnë edhe simptomet dal ngadalë dhe të tërhiqen. Nëse kemi Por nëse janë me smundje kronike, ndryshan. Normalisht, ata të cilët janë të sëmurë kronik, dihet se normalisht se të ata simptome dinë të zgjasin edhe më tepër dhe normalisht dinë të paraqiten edhe komplikimet. Mirë, por nëse këtu kemi të bëjmë me virus të gripit, atëherë tim se temperatura nuk kalon, temperatura është shumë më e lartë, kemi lodhje të trupit, kemi plokshësi, kemi dhimbje të muskujve, dhimbje të eshtrave, nuk kalon temperatura as për 3-4 ditë, dhe normalisht se pacientët atëre vinë dhe kërkojnë ndihmë sa më shpejt, edhe duhet të vinë të kërkojnë ndihmë në ordinancat e tyre e mjekëve anë të cilët i kanë, pavarësisht se ku si i kanë, dhe normalisht se pacientët mjekët e tyre vazhdojnë me tretmanin e më të tjeshëm. E tash ajo që thash se për shkak të ndryshimit të temperaturave, për shkak se jemi në sezonin e pranverës, kemi edhe paraqitjen e alergjeneve të ndryshëm të cilët i takojnë po ashtu pacientët e ndryshëm dhe ky numër tani më dihet se në suaza botërore është në rritje dhe dikun si mbas disa të dhënave, dikun di afer 30% e populatës lëngojnë apo ankohen enkas nga paraqitja e alergjive të ndryshme të cilët dinë shumë të ndikojnë në organizmin e njeriut dhe në atë mënyrë pacientë të ndryshëm humbin edhe aftësit e tyre qofshin më të vegjel për në shkollë, qofshin për në studime, apo qofshin edhe për në punë. Do të thotë nuk funksionon organizmi. Nuk funksionon, megjithëse edhe një farë lloj shqetësimi shkaktohet. Normalisht, shqetësim pasi që në vazhdimësi lotojnë sytë, në vazhdimësi rrjedhin hundët, në vazhdimësi kemi kollitje apo s'kemi kollitje, ose kemi kollitje, farje të fytit, probleme me frymëmarrje, ashtu që pacientët janë të detyruar që të mungojnë, thash, ose nga shkolla, ose nga studimet, apo ndoshta edhe nga puna. Kur i përmendni këto simptome, doktor, gjithçka asocion, themi, në një mënyrë apo tjetër edhe me virusin e gripit, po kemi neve edhe probleme që cilat shkaktohen nga bakterjet e ndryshme, dhe nëse nuk gaboj, do me thënë, do mos do duhet kontrolohet nga ana e mjekut, çdo pacient kur i ka këto shqetësime, nga se si pas jush, dhe me thënë, si pas mjekësis, dhe me thënë, mjeku është ai që përmes analizave të ndryshme e detekton edhe problemin, dhe në këtë kontekst pasta e dim se kemi të bëjmë me një sinuzit, kemi të bëjmë me një alergji, apo thjesht me një bakterie, nga se edhe ngjyra, apo jo e sekreteve tregon fillimisht, nëse nuk gaboj, se kemi të bëjmë ndoshta me virusin e gripit, po shpesher, dhe me thënë, me bakterie. Dhe këtu vim konfuzitet, dhe me thënë, antibiotik, apo jo, e ne, duke dashur, si zakonisht, shërojmë më shpejt, shpesher insistojmë të mjeku, edhe për antibiotik, edhe për ilaqet të ndryshme, e nga ana tjetër, e dim se viruset nuk trajtohen me antibiotik, por nëse kemi bakterje dhe ngjyra është më e mbyllur ose ju tani do i tregoni simptomet, atëherë është e domosdoshme antibiotiku. Është ajo kryesore që ne në vazhdimësi në rekomandimet që japin kret mjekët, mund të them edhe në emisionet televizionet lokale, edhe në për gazeta të shkruara, apo edhe në emisionin tuaj, në vazhdimësi ne u apelojmë pacientëve tanë, që të ndjekin shëndetin e tyre, do të thotë fillimisht, nëse temperatura për një apo dy ditë nuk kalon, atëhere duhet të vinë dhe të kërkojnë ndihmë në ordinancat e mjekëve të tyre. Mjekët janë profesionistët ata të cilët do të bëjnë dallimin, që thash, kemi të bëjmë me virus sezonal, kemi të bëjmë me virusin e gripit, apo kemi të bëjmë me ndonjë alergji. Nga vetë simptome, nga vetë anamneza dhe nga pasqyra klinike e pacientit, do të bëjnë mjekët dallimin e asaj se për çfarë bisedohet. Unë fillimisht i tregova cilët janë simptomet nga virusi sezonal, gripi, apo nga alergjit e ndryshme. Dhe tani, ajo që thatë ju që ka ndodhën, duke menduar që mos mungohet nga shkolla, apo mos mungohet nga puna, pacient të shumë fillojnë dhe të shërohen kokë më vete, apo mos pasjes kohës mjaftueshme që të vinë dhe të kërkojnë ndihmë në ordinancat mjekësore, nga terapia që e kanë në barnatoret
shtëpiake që i kemi të shumta, si duket, kretë kanë barnatorët e veta në për shtëpit e tyre, fillojnë dhe marrin terapi kokmovete, apo e huazojnë nga ta afërmit e tyre, nga fqinjt që thoni edhe ju, dhe në atë mënyrë kryojnë edhe rezistencë të panevojshme që nëse hymë të flasim e për atë, ajo është edhe dikundi shumë e lartë rezistenca nga antibiotikut, vetëm për atë arsye se fillojnë dhe marrin terapi kokmëvete, a përmendet edhe ju se normalisht se viruset nuk trajtohen me antibiotik. Vetë fjala antibiotik do të thotë kundër bakterieve, do të thotë bakteriet janë ata të cilët i shërojmë me antibiotik. Prandaj mjekët janë ata të cilët nga vetë pasqyra klinike do të caktojnë se a duhet të bëjnë analiza dhe investigime të mututjeshme që të bëjmë dallimin, a kemi të bëjmë me virus apo a kemi të bëjmë me bakterie të caktuar, apo a kemi të bëjmë me alergji sezonale e cila dim se me fillimin e pranverës din të përhapet shumë dhe thash është e numri gogja i math, apo atë që thash në suazat botërore në bastë shumë të dhënave, flitit se gati 30% mos përseritim, është e numri i pacientve të cilet vinë dhe kërkojnë dim dhe i prekën dhe i tangon sezonë apo alergjit sezonale. Ndoshta dikujt do i duket kjo temë banale, doktor, nga se shpesh ne flasim edhe për gripin, edhe për këto viruset, po disi ma merr mendja se në vazhdimsi kemi nevojë për rekomandime, për sugjerime nga ana e mjekëve se si të veprojmë këto kushte, këto rrethana, se nëse nuk gaboj, një nga shkaqet e paraqitjes, besoj se nuk do e bëjmë, do me thënë, problem të madh, ose se nuk është çështja serioze me bakterien MRSA, po ja që kemi edhe një bakterie e cila po qarkullon, por më merr mendja nga jo që kam lexuar dhe që na informuat, nuk kemi të bëjmë me ndonjë bakterie që mundet aq lehtë të merret, domethënë, në kushte të tjera, por sigurisht, kjo është bakterie intrahospitalore, është, dhe thanë se nuk kemi raste të reja, po besoj që do e shfrytëzojmë rastin edhe juve që pyesim çfarë bakterie është. Nga qendra për shëndet publik, do të thotë MRSA, nga vetë fjalë, do të thotë është bakterie tepër rezistente për kundër stafilokokut dhe merret vetëm në kushte intrahospitalore apo dy raste që i patëm në Qerdh dhe apo ku dikun tjetër, dhe sipas dënave të fundit të shëndetit publik raste të reja nuk kemi, fatmirësisht nuk kemi, dhe ajo dim se trajtohet pasi që është rezistent kundër bakterijës, MRSA, do të trajtohet vetëm me antibiotik dhe atë trajtohet vetëm me antibiotik të gjeneratës së katërt, mos përmendim këtu emrat definitivisht të antibiotikve, dhe kjo është si pasoj, mund si pasoj asaj që do të ndërlidhim me atë se rezistenca, pse po përdorim atë shumë antibiotik dhe jashtë që ka mund ndonë. Të gjeneratës së katërt, për arsye se a kriju në vendin tonë, në populatën tonë, është krijuar një rezistencë e madhe e antibiotikve, dhe antibiotik të cilet janë të gjeneratës parë, dytë dhe tretë, nuk mund të depërtojnë dhe të bëjnë të ndikojnë të kjo bakterie, dhe për atë arsye përdoret ajo gjeneratës 4. Për atë arsye ne në vazhdimësi bëjmë apel që askush mos të marë kokë më vete të përdor antibiotik, edhe në qofë se gjendja shëndetsore është më e rënduar, për atë arsye janë mjekët, janë ordinancat mjekësore, ku duhet vinë pacientët të kërkojnë ndihmë dhe të marrin edhe antibiotikun, po të marrin antibiotikun e duhur. Pasi për fat të keq kemi edhe shumë pacientët cilët vinë dhe kërkojnë vetë, pasi kanë dëgjuar se ky apo ai antibiotik ka ndikuar dhe i ka ndikuar dikujt dhe do t'i ndikoj mirë, dhe vinë kërkojnë antibiotik të cilët janë të gjeneratave të fundit, të cilët ne mundohemi t'i ruajmë dhe t'i shfrytëzojmë në ato raste ku antibiotik të gjeneratave të para nuk ndikojnë, dhe normalisht për arsye të asaj rezistencës që flasim në vazhdimësi, që ne si profesionist pastaj duhet që t'i aplikojmë. Keni ende apo jo probleme si mjekët tjerë në përgjithësi kur duhet t'i bindni pacientët që nuk janë për antibiotik, dhe nga ana tjetër e dini se ne duke u friguar që të mos kemi pastaj komplikimet, ose sën më shpejt, duke dashur më shpejt të ngritemi në këmbë, insistojmë në marrjen e antibiotikëve. Keni filluar apo jo, dhe më thënë, ta zbutni këtë çështje, ose keni kohë t'i shpjegoni pacientëve pse dhe t'jeni edhe ju këmbgulës, se shpeshherë po ndodh, doktor, nga ana tjetër ju refuzoni t'i jepni, për normal, për arsye dhe për qëllim të mirë, antibiotik nuk i shkruani, por pas disa ditëve po komplikohet situata dhe pastaj po përfundojnë pacientët në spital.
me infuzione. E vërtet është se ajo është koha ajo e cila neve na mungon më së shumti, pasi që kemi një numër të madh dhe një fluks të madh të pacientëve, flas gjithmonë për mjekët tanë. Sigurisht se edhe specialistët e ndryshëm kanë një fluks dhe një numër të madh të pacientëve. Unë gjithmonë flas për mjekëtarët që punojnë. Po, sante po flasim nga këndvështrimi i këndvështrimit familjar dhe mjekëtarëve. Dhe themi se kemi një numër të madh të pacientëve, të cilët nuk vinë vetëm për të për ankesat e tyre shëndetësore momentale, po vinë edhe për shkruajtjet e terapisë kronike, vinë për marrjen e certifikatave të ndryshme. Dhe për këtë arsye kemi një fluks të madh të pacientëve dhe normalisht se nuk kemi kohë sa duhet që ne t'i shpjegojmë dhe t'i sqarojmë pacientit, duke bërë një anamnezë të mirë, të duhur, duke bërë një shqitim dhe një egzaminim të mirë klinik, dhe t'i sqarojmë pacientit se nuk bisedohet për ndë një simptom që është serios dhe i cili duhet të trajtohet enkas me antibiotik. Si e komentoni çështjen e numrit të madh të personave që janë alergjik më? Është numri në rritje, si për thate edhe ju, si në botë ashtu edhe tek ne, po nga ana tjetër, sikur akoma nuk mund të pranojmë faktin se mund të jemi alergjik. Shpeshherë nuk mund gjendet edhe arsyeja ose në materia, apo si them, në një prodhim në çka jemi alergjik, po megjithatë mjeku sot jeni alergjik. Shpeshherë thojnë edhe jeni alergjik edhe thjesht nga ajë. Si, çka po ndodh kjo? Si e sqaron mjekësia këtë, doktor? Normalisht tash numri është në rritje për shkak të industrializimit të madh, për shkak të mutacionit të gjeneve, të alergjeneve të ndryshme të cilat ndodhin në natyrë dhe normalisht se këta dinë të atakojnë shumë pacient, për atë arsye edhe numri është në rritje dhe pacient të ndryshëm të cilët deri më dje nuk kanë pasur asnjë simptom dhe asnjë ankesë, dinë sot dhe të vinë të ankohen nga simptome të ndryshme të cilët ndërlidhen direkt me alergjin, dhe e që thotë edhe ju, nuk duan të kuptojnë se edhe vetë ata janë të atakuar nga ndonjë alergjen i ndryshëm, të cilët janë duke filluar prej ushqimeve dhe normalisht edhe alergjenet të cilët janë qarkullojnë në aer, të cilët janë edhe më të shumë, për arsye se ne nuk mund të shmangemi alergjeneve të cilët qarkullojnë në aer, pasi atë aer ne e thithim, qoftë në kushte familjare, qoftë kur dalim në natyrë. Pra nda edhe dalohen pacient të cilët kur bëjnë testet e alergjive, testet e ndryshme të regojnë se nga cilat alergjen edhe janë pacient të ndryshëm të atakuar. Pra, kemi pacient të cilat i atakojnë alergjenet e plurit të shtëpis dhe kemi pacient të cilat i atakojnë alergjenet të cilat gjenden në natyrë. Dhe tash cilat janë sqarimet dhe si mundet këta pacient të shmangeni pasi të themi ne në aere kemi qka të bëjmë. Du pyetemi dhe sigurisht edhe shikuesit tuaj du të pyesin qfarë. Fillimisht, ata pacient të cilët janë të vërtetuar se kanë probleme me alergjenet të cilët i kanë në ambientet shtëpijake, apo nga pluhuri shtëpis, do të thotë në ambientet kurin, duhet të shmangin ata shtroja të cilët janë të pambukët apo të leshta. Dhe që thjesht të mbajnë dhe i thithin pluhuri dhe që ndranë bërë. Të cilët të thithin pluhurin. Nëse kanë në sirtarët e tyre libra, duhet më shpesh të pastrojnë pasi dim se libra din të thithin shumë pluhur dhe normalisht aty të shtresohen një numër i madh i alergjeneve. Nëse kanë perde të trashat të cilët po ashtu janë gata materialet të cilët e thithin pluhurin, që e mbajnë, duhet i largojnë. Nëse gjatë ditës duhet të përdorim fshisen me rrinë për të pastruar ambientet e shtëpis, pacientet të cilët janë alergjik nga pluri shtëpis, nuk duhet të rrinë në atë ambient ku bëhet pastrimi dhe aerosja e ambienteve kurin, do të duhet të dalin një hapsir tjetër, vetëm që këta alergjen mos t'i prekin dhe mos t'i takojnë. Kjo përsa i përket pacientve të cilët, tham, i prekën pluhuri i shtëpis. Po, se kemi shumë që ka, do me thënë, numër të madh të pacientve të cilët i atakojnë këta alergjen. Po, se kemi tani polenin. Po, ti lëshojmë linja telefonike, doktor? Ok. Redi, ju lutem linja telefonike mund t'i lëshoni dhe ju shikues të ndëruar, shfrytëzoni rastin pyet një mjekun qoftë për alergjit eventuale, qoftë për probleme, qoftë për viruset që përqarkullojnë momentalisht, edhe për insultet, me gjithse
siç tha dhe mjeku para se të hym në emision, edhe insultet, domethënë infarktet janë gjithnjë më tepër të shprehura se është rrit numri i pacientëve të cilët kërkojnë ndihmë dhe pësojnë infarkte mu për shkak të luhatjes së temperaturave dhe ne në studio jemi edhe më së paku 40 minuta, kështu që shfrytëzoni rastin për gjithçka që keni dilemë rreth këtyre çështjeve, pyetni mjekun ton në studio e ne do ju do them lirisht do ju bombardojmë me pyetje nga se do shfrytëzoj rastin për pyetje të përgjithshme për shumë çka. Kemi këtu përdorimin e inhalatorëve, është bërë një përvojë shumë e madhe, doktor, sidisa e dini ju se edhe në ambiente shtëpiake nënat bëjnë inhalimin e fëmijëve me aparatet të cilat mund t'i blejmë këto kundi tani. Kemi dozat të caktuara të cilat nuk guxojmë t'i tejkalojmë dhe është kjo rrezik, s'është rrezik apo? Sigurisht. Por normal, gjitha këto pasi t'i përfundojmë për çështjet e alergjisë apo? Të vazhdoj aty ku ngela, do të thotë edhe numri tjetër i pacientëve të cilët i atakon poleni, të cilin e kemi gjithandej në natyrë, dhe me lulzimin e pranverës, do thotë me plasjen e gjelbrimit, fillojnë edhe këta alergjen të shpërndahen në ajër, të cilin ajër ne e thithim. Dhe u sugjerojmë këtyre pacientëve të cilët kanë alergji nga këta alergjen të ndryshëm, të cilët gjenden në polen, në natyrë t'i shmangin daljes në natyrë. Edhe pse ne shpesheru themi se kemi nevojë të dalim dhe të bëjmë shëtitje, pacientë të tilë të cilët ndikojnë alergjenat të cilët gjenden në polen, në gjelbrim, normalisht ata duhet gjithësi të shmangin, mos dalin dhe mos bëjnë ecje në natyrë, aty ku i kemi edhe mëse shumë t'i këta alergjen, veçarisht në kohën e pranverës dhe veçarisht në këtë kohë kur i kemi edhe fillimin e plasaritjes së gjelbrimit dhe oscilimet e temperaturave të ndryshme të cilët din direkt të atakojnë në organizimin e këtyre pacientëve. Kemi edhe alergji ndaj prodhimeve ushqimore të ndryshme? Po, gjithsesi, nga jo atëre mund të më mirë të mbrohen pacientët, pasi që nëse testet nuk kanë treguar e din cili është alergjeni i cili i atakon, pavarësisht u mos përmendim në alergjen të ndryshëm, dhe normalisht se atër janë më të vetëdijshëm edhe prindët, nonat për fëmijët e tyre për më të vegjël, do të dua shmangin atë ushqim, apo edhe vetë të rriturit, nëse dinë se kanë nga në një ushqim i caktuar alergji, normalisht se do të dinë të shmangin, po edhe barnat të ndryshëm, pasi që kemi edhe nga barnat të ndryshëm alergji, edhe atë shumica pacientëve e kanë përjetuar vetë në veten e tyre, kure kanë konsumuar një barë të ndryshëm dhe kanë pas alergji dhe normalisht se din edhe të mbrohen dhe në vetë librezat e tyre shëndetësore u ashkruajmë dhe u shkruhet se janë alergjik nga barit caktuar dhe nuk duhet të përdorin. Po qka nëse jemi të detyruar dhe jemi të detyruar të jetojmë në ambjente shtëpijake dhe jemi të detyruar të dalim të shkojmë qoftë në shkollë, qoftë në punë, qoftë në market, nuk mund të ikim këtyre gjërave, nuk mund të rim qka duhet bëjnë këto pacientë më të tje. Do të fillimisht duhet përdorim pikat ashtu quajtura për hum, të cilët fillimisht janë lëndje hipotonike apo hipertonike që të zbutet mukoza e hundës, dhe më pastaj të përdorim inhalatorët nazal, që kanë në përbërje kortikosteroid, për t'ju shmangur sa më letë alergjisë. Nëse ka nevoj, atër marin edhe terapi anti-alergjene e cila miret në mënyrë orale, por normalisht se gjdohere me kujdes dhe gjdohere nën rekomandimin e mjekve të tyre, se pasi që në tre kemi anti-alergjene të nduarshëm, kemi shumë të ndryshëm, dhe jo krejt ndikojnë në mënyrë të njëtë, për atë arsye janë mjekët ata të cilët do të jepni në rekomandime se cilët barna, cilët inhalator dhe cilët antialergjik oral dhe duhet t'i përmendin, t'i përdorin pacientët tonë. Doktor, kemi disa pyetje që të me ta në faqen tonë të provitës, thash jo rasisht edhe përmendëm aparatet inhalimit, nga se, ja, thot një nëncët, unë e përdori në shtëpi, por me rekomandimin e mjekve dhe shqarimet që i bën mjeku, por për ato nëna tjera ose prindre tjerë, si të veprojmë këtë rritim, ose që farë thoni jo? Tani gjenden në shqitje të lirë dhe mirë që gjenden dhe janë të kapshëm. Po tash nuk e dime dhe është mirë, ose nëse është mirë, në cilat rastet i përdori, janë të kapshëm edhe me qmime, sigurisht. Po problemi është se mënyra e përdorimit dhe ajo se qka
çka duhet futet, aty është e problemi, pasi ne për fat të keq atë bëjmë duke ndëgjuar nga të afërmit tanë, nga fqiu, nga farefisi, se fëmijët të dikuj kanë dikuar një bari caktuar dhe ne dim atë bar të ahudhim në aty në mrenda në inhalator dhe t'i bëjmë inhalacion dhe në shpeshten e rasteve dim të bëjmë edhe komplikimin e gjendjes shëndetësore të vetë më të vegjelive apo edhe të pacientëve të rritur, pasis që një fëmijë 5 vjeçar me një fëmijë tjetër 5 vjeçar dallon, pasi që duhet qivet edhe pesha trupore, se në shpesher tek më të vegjlit dozimi çdo herë duhet të bëhet në bazë të peshës trupore, se kemi fëmijë i cili peshon 7 vjeç 20 kg dhe kemi që peshon 30 kg, se dihet se doza e cila është për atë 30 kg nuk mund të aplikohet të ky fëmi cili është 20 kg. Edhe pse mosha është e njëjtë, të themi 7 vjeçare. Për atë arsye çdo herë me kujdes dhe çdo herë kemi pastaj edhe foshnjë, doktor. Po, edhe foshnjë, të cilat nonat për fat të keq kemi edhe ashtu raste që dinë dhe i përdorin inhalatorët të ndryshëm dhe pastaj kur rastet komplikohen atëherë vinë të kërkojnë ndihmë të mjeku edhe më e keqja që thatë dinë të përfundojnë edhe në spitale. Jo çdo herë bëhet ajo që tha që për arsye se mjekët nuk kanë kohë edhe nuk u apërshkruajnë antibiotikun dhe detirohen pastaj të komplikohet gjendja pacientëve dhe pacientët të vinë të tu komplikohet gjendja dhe të shkojnë në shqimi, doktor, nga ana jon, nga ana juaj, apo thjesht që shumë pacient nga një virus banal ose nga një bakterie po përfundojnë në spital. Kemi raste të këtij. Sidomos fëmia, doktor. Kemi raste të tyre. Të tani më spekuloj, po numri i spitaleve, domethënë me fëmijë, është përplot me fëmijë, qoftë me virus gripi, qoftë me infeksione, madje edhe me bronkite të ndryshme, me bronko pneumonia. Ju pyes juve se në kushte normale ndoshta duhet edhe pediatri, po ju e dini se tani me ligjin e ri, zgjidhja a do kemi pediatër apo jo përveç në spitale? Ne si mjek familjar që jemi, ju i kontrollojmë dhe i kontrollojmë prej 0 deri 100 i kontrollojmë. Ju lutem, ku po është lëshimi ose çfarë duhet bëjmë që fëmijët tan foshnjët tona të mos përfundojnë aq shpejt dhe aq lehtë? Lëshimi është në zinxhir, nuk mund t'i pajsojmë direkt ose mjekët apo prindët apo institucionet shëndetësore normalisht. Atë tani si faj, po lëshimi ku është? Jo, jo. Faj askush. Do e korrigjoj, ku është lëshimi? Do e korrigjoj pyetjen, ku është lëshimi? Lëshimi bëhet tek rreth, edhe tek profesionistët mjekësor, bëhet edhe tek familjarët. Tek familjarët bëhet pasi që nuk i binë në kohë, do të thotë kur fillojnë gjendja shëndetësore të keqësohet, ne çdo herë u themi, ditën e parë dhe të dytë, nëse nuk ka nevojë, nëse temperatura qetësohet, nuk ka fëmia temperaturë, dhe është vetëm një kollitje të shitjes të lehtë, të merret antipiretik, të merren pika për hum, të cilët ua kanë përshkruar më përpara dhe ua përshkruajnë mjekët e tyre, të fillojnë me terapi. Nëse komplikohet gjendja shëndetësore, të vinë, do të thotë një që nuk i sjellin në kohë mjekët e tyre. E dyta, fillojnë pacientët të shërojnë kokë më vete, dhe e treta, ajo që përmenda edhe fillimisht kur thash për në ordinancat tona, për shkak sa tasaj se kemi një fluks të madh të pacientëve, një numër të madh dhe ndoshta nuk u kushtohet vëmendje dhe rëndësi aq sa duhet që të trajtohet në mënyrë të duhur një pacient i tillë që t'u jepet terapi e duhur. Kemi raste kur prindrit janë aq të kujdesshëm dhe aq të ndërgjegjshëm, sa që shpeshherë ndodh që ndoshta edhe përsipërmi i dërgojnë fëmijët për çdo gjë në mjek, dhe nga ana tjetër prandaj po them ne këtu kemi shumë shkaqe për t'ju pyetur, domethënë për lëshimet, jo për fajin. Edhe me vetë ardhjen e këtyre pacientëve që thatë ju. Po kemi fëmijë ndoshta pak të ftohur, marrin edhe virusin e gripit ose virusin, marrin infeksione, të cilat i kanë fëmijë të tjerë të cilët presin në ato vendet ku pritin, në korridoret e ndryshme. Ku ndjedim se çfarë kushte pritin. Po, ato kushtet janë ato të cilët janë të ndryshme në vende të ndryshme dhe din normalisht edhe aty të marrin ndonjë virus i cili pastaj do t'ja komplikonte gjendjen shëndetësore. Pastaj ne dim se kret ne nuk kemi qenje të njëjta, kemi fëmijë të tillë të cilët janë me shëndet më të dobët, të cilët vuajnë nga ndonjë sëmundje kronike dhe normalisht se ata të cilët janë me shëndet më të dobët dhe më të lig din shumë më shpesh dhe shumë më shpejt
të marrin infeksione të ndryshme, të cilat pastaj komplikohen dhe detyrohen normalisht të dërgohen edhe në spital. Shpesh e dëgjoj një shprehje, imunitetin fëmija e ka të dobët ose thjesht edhe për personat më të rritur. Çfarë do thotë kjo? Dhe si kjo po ndikon pastaj në infektimin me këto viruse ose thënë ndryshe me këto smundje? Normalisht ata të cilët janë më të dobët dhe nga vetë pasqyra klinike të cilën e ndjekën e mjeku i tyre am, qoftë i fëmijut apo i atij më të rriturit, e ndjekën pacientin e vetë, i ka bën një sër analizash të ndryshme dhe ka detektuar se kemi të bëjmë pacienti cili është normalisht kemi fëmijit veçarisht më të veglit, po edhe të rritur të cilët vuajnë nga anemi të ndryshme, të cilët din të dobësojnë imunitetin e organizmit në përgjithësi, qoftë të veglit apo të rriturit, dhe normalisht se këta janë pacientë të cilët më lehtë din dhe mund të sëmuren dhe i atakojnë viruset dhe bakterjet e ndryshme. Dhe normalisht ta edhe më së shpeshti edhe sëmuren. Për atë arsye, normalisht ne gjithmonë u rekomandojmë për ushqimet e shëndosha, për sëri do dalë të kohë, duhet kemi kohë dhe duhet të ndajmë kohë për pacient që ti edukojmë që të ushqehen në mënyrë të shëndosh, që në atë mënyrë të arritin imunitetin e tyre, do thot një imunoprofilaks të bëhet të këto pacient, pasi preventiva është edhe imunoprofilaksa, që normalisht të forcohet një organizëm i tillë që të mund t'i përballoj sfidat e ndryshme të viruseve, bakterjeve të cilët nga çdo anë janë duke na bombarduar dhe na bombardojnë në organizmin tonë. Qoftë për grip, qoftë për ftohje, nuk pja në shkallojmë infuzionet, ma dje dhe këmgullin pacientët që të marin infuzion, nga se kemi përshtypjen se nëse marim infuzion, shumë shpejt, do me thënë, një farlojun të them, me fjallurin timu se pakës ndoshta do shprejem, jo edhe aqë në mënyrë adekuate, si një doping. Si është komenti juaj, si mjek familjar për konsumimin e infuzioneve? Ose marjen, a e keni edhe ju këtë qështje problem, ose a pajtoni edhe ju si me shumë kolegë të juaj, të cilët thonë se pacientët shumë shpesh insistojnë që prindërit e tyre, do me thënë, nëse janë më në mosh, nëse kanë dhimbje, janë të smurt, marjen infuzione. E keni edhe ju këtë... Po, ka abuzime dhe keqpërdorime të mëdhaja me dhënjën dhe marjen e infuzioneve dhe janë në të shumë të në rasteve pacientët ata të cilët i kërkojnë dhe insistojnë, po janë edhe kolegët, edhe mjekët të cilët janë ata të cilët për arsye të ndryshme bëjnë aplikimin e infuzioneve dhe ne e dim se qëfar përmban infuzioni, qëfar uj përmban. Në e shqaroni këtë për të ata që na ndjekin, sidomos për personat më të moshuar, besom një doktor, nga takimet, nga bisedat që i bëjmë e tapo edhe me mjekët. Me kolegët e juaj thonë se kohën e fundit më të moshuar i gjithë kohës kërkojnë disi të marrin infuzion se e kanë gjetë aty një... Po ajo i ka dhe anët negative. Normalisht se i ka edhe anët negative. Sikur kanë përshtypjen fitoj një forcë më të madhe nëse marrin... Ajo është një efekt placebo që e thirim ne, se mendojnë se me marrin infuzionit, atë që tha që një doping dhe unë do të ngrihem me njerë në kam, do të kemi të bëjmë për tretje qoftë me sheqer apo qoftë me kryp, të jem shumë më i thjesht dhe më i kapshëm për pacientët dhe për të lishipuesit. Po, se për ndryshet do thomi neutrolite dhe glukoz, apo jo? Dhe aty ne futim terapi ampullare e cila shkon e në kas në përmjet të infuzionit. Mirë po, ka shumë abuzime në këtë aspekt, pasi jo çdo organizëm është i gatshëm që të pranoj infuzionin, pasi që kemi pacientët cilët kanë probleme me veshkët, kur thatë ju se më të moshuarit janë ata cilët kërkojnë, pacientët cilët kanë probleme me zemrën, do thotë që kanë të dekompenzuar apo të dobësuar zemrën, pacientët cilët kanë probleme me hipertensionin dhe duhet shumë kujdes se cili infuzion dhe qëfar infuzioni duhet të aplikuar. Pasi që e dim se në një infuzion kemi 500 ml lëngë dhe ai lëngë duhet të futet në organizëm dhe nga dikund ai duhet të eliminohet, duhet të nëzirët jashtë. Dhe nëse kemi pacientë të cilët janë, kam probleme me veshkët, kam probleme me zemrën, kam probleme me hipertensionin, normalisht sa ta apo me diabetin, normalisht sa infuzion... Paramendojni nëse ka diabet dhe nëse merë glukosë. Po nuk besoj se do të ndodhe në një dëvideri në një problem të tilë, pasi që mjekët janë ata cilët fillimisht bëjnë edhe anamnes, pyesën pacientin se për qëfar bisedohet, por duke për fat të keqë, duke shëtitur pacientët prej mjekut në mjekë,
se njëni nuk më aplikoj infuzion dhe shkoj të kjo tjetri, se ndoshta kjo do të më aplikoj. Pëndodh, ju rasish për ju pyës, doktor. Edhe të nëndodhin edhe komplikimet të tila, do të thot nga neglijenca, nga shpejtësia, nga x faktor të ndryshëm të bëhet edhe aplikimi i tila, apo pacientët të cilët vojnë nga veshkët, normalisht se nëse futim në elektrolit, ku kemi një numër të një sasi të caktuar të elektrolitve të ndryshëm, apo të krypës, e cila direkt do t'i atakonte një veshk e cila është e lënduar dhe ka probleme me funksionin e vetë, ne do t'ja futim një infuzion dhe do t'ja komplikojmë gjendjen shëndetësore. Apo kemi pacientë të cilët kanë probleme me shtypjen e gjakut, me hipertension. Dhe mund t'a paramendoni hipertensioni lartë, pacienti insiston që të marrë edhe një infuzion. Plus se mendon se ajo do ta freskojë, e cili do ta rritë volumenin e gjakut, e cilin pasi që direkt futet në gjak, ajo infuzion do thotë ato 500 ml futen di herë në gjak, do të arritin volumenin të cilin e ka pacienti, do të arritin edhe më tepër. Do të arritin edhe më tepër presionin e gjakut. Përveç ndikimeve tjera të cilët i kanë përbërësit e vetë infuzionit. Atëherë ju lutem na sharroni shkurtimisht në cilat raste të marim apo jo infuzion. Në cilat të merrni apo mos të merrni janë mjekët ata të cilët do t'ju tregojnë dhe do t'ju caktojnë se a jeni për të marrë infuzion apo jo. Kjo do të thonë ta dëgjoj mjekun apo jo. Mos kërkojmë ne infuzion nëse mjeku nuk rekomandon. Ai bie ashtu shumë. Sigurisht. Ta sharrojnë dhe ta. Nuk mund ta themi ne nga emisioni jon këtu i juaj se ky apo ai pacient është për infuzion. Do të thënë janë mjekët. Mjekët janë profesionistët ata të cilët do të caktonin dhe në çfarë kushte duhet të merret infuzioni. Pasi jone edhe në çdo kusht merret infuzioni se pacientët din të kërkojnë edhe në kushte shtëpie, edhe në kushte ambulatore edhe gjetiu të kërkojnë të marrin infuzion. Më së paku 4 tableta kundër kokdhimbjeve kohëve të fundit. Pse mund ndodh kjo? I konsumon. Ja. Pyetje nga pacientja. Po, interneti si duket është i dobët, me zi se po i kaloj dhe me thënë, është një zonjë në faqen e provitis të pyet. Mbare qëfar tableta merë për kokdhimbje, nëse merë antipiretik, i cilin është paracetamolit, i cilin mund të përmenim se aje është antipiretik i vetëm, atëhere do të ishte mirë të përdor të atë, i cilin nuk ka efekte shumë negative. Rego, jo, mund të shkaroni thjesht pa përmendurem në të ilaqeve, do me thënë... Nuk dim se për qëfar kokdhimbje bisedohet dhe për qëfar bari konsumon pacientja në fjallë. Mund të përdoret në një bari cili është shumë më i randë, shumë më potent për kokdhimbje, edhe duhet të shohë se pse i vjena e kokdhimbje. Atër shfarë thë një këtë kur kemi kokdhimbje... A është nga ndryshimi temperaturave që themi, nga luhatjet e temperaturave, a i ndodhën tani ka filluar e kokdhimbja, apo e ka më për para. Të shohim nga i vjene e kokdhimbja. Kokdhimbja mund të vijë nga shumë faktor të ndryshëm. Pasi që për kokdhimbje një keni pasur emision e në kasë në vete, ku kanë folur edhe neurologët, mirë po pacientët fillimisht vinë të e nethe, kërkojnë në ndimë. Ju jeni dera e parë ku trokasim, doktor, për të na konfirmuar dhe për të na drejtuar, apo jo, qarkullimi pacientëve shkon nga uzimet e juaja. Ashtu edhe anglezët e thirin porta e parë, mjekun familjar, pasi fillimisht ata vinë të e nethe, kërkojnë në ndimë, pastaj ne i drejtojmë dhe i udhëzëm ata pacientët të cilët ne nuk shohem se nuk mund t'i trajtojmë deri në fundi, normalisht se i drejtojmë në specialistë të ndryshëm, për atë edhe janë specialistët e degve të ndryshëm, edhe një kokdhimbje mund të vije si pasoj e problemit me syt, si pasoj e problemit me ndezjet të sinusëve, si pasoj e problemit të ndezjes të qafës, si pasoj e problemit të dhimbje së dhëmbit, do thotë, mund kemi pacientët cilët kanë probleme në një dhëmbë dhe të ketë kokdhimbje, si pasoj e problemit të veshve, do thotë, në një ndezje e veshve, dhe në rastet të veçanta dhe shumë të ralla të ketë diçka më serioze të ndodhe në kokë. Dhe ajo, nëse ndodhen, ajo do thotë, do të detyroje gjithse. Si pacientin të vije... Se janë dhimbje të padurushme. Dhimbje të padurushme dhe do të detyroje pacientin qoftë ditën, qoftë natën të vide dhe kërkojnë ndihmë qoftë të ne në ambulantat. Doktore, a keni pacient që janë në aspekt fizik, mjekësor, krejt në regull, po ja që nga stresi mendojnë se janë smurë? Po, kemi edhe një kategorie caktuar. Cilat janë ato këshida që do këshit dashur ti, i thash se do shushithim me tema, do i shfrytëzojmë rastin një mjek familjar, për gjithë shka do me thënë që mendojmë se mund të najmë një përgjigje? Është mirë të vinë edhe vinë dhe kemi në një kategori pacientëve të cilët edhe ne vetë si mjekam iftojnë që të vinë të bëjnë investigimet të ndryshme, që të ndjekin gjendjen e tyre shëndetësore, por kemi edhe të tilë pacientë të cilët
fatmirësisht psikofizikisht janë shumë mirë dhe janë shumë të shëndosh. Po diçka zakonisht i dhe, apo nuk dinë edhe vetë. Diçka i shqetëson, duke ndëgjuar, duke parë, duke lexuar, duke përdorur dhe keq përdorur celularët dhe Facebook-un, duke parë pacient apo persona të ndryshëm të cilët shfaqen me simptome të ndryshme dhe gjithë nga ne mendojmë se kemi nga ndonjë për këtyre simptome të ndryshme dhe normalisht me njëherë me vrap edhe te mjeku të kërkojnë ndihmë se mos valle dhe une i kam këta simptome dhe vuaj nga në një sëmundje të cilën e ka ndigjuar dikundi apo e ka hasur dikundi. Ose dhe një parardhë si ti, dhe një ose dhe një afërt i cili e ka të sëmundje, mund tjetë ajo në një sëmundje dhe më serioze e cili e ka tanguar dhe lënguar shëndetin e ndonjërit dhe nga ju të vinë të kërkojnë edhe të nëndim se mos valle dhe unë i kam këta simptome dhe kam nevoj për këto. Ajo është e vinë edhe nga stresi i përdiqëm të cilin ne kemi në jedet, i cilit normalisht se nuk mund të i shmangemi, qoftë ajo në shkollë, qoftë në punë, qoftë edhe në shtëpi dhe nga jo se nuk mund të i përbalimi asaj, ti përbalimi realitetin e të cilin jetojmë, punojmë dhe veprojmë, dhe kemi një grup të pacientëve të cilët enkas nga jo dhe vinë kërkojnë ndihmë në ordinancat mjekësore, duke kërkuar gjithmonë ndonjë patologji, do thotë gjithmonë duke kërkuar në organizmin e tyre se po ndodhë diçka. Si veprojnë me këta persona me këtë kategori të qytetarëve? Kur insistojnë se besom një mandit, thonë se mjeku nuk më gjejnë diagnozën, shpesh ndodhë që për shembull një person kërthot se nuk di, mjeku, jo se indronë t'i është, mjeka dheri sa... Si e komentoni këtë, si do e këshit sharuar? Êshtë fenomen apo jo? Êshtë fenomen, e vërtet, është paraqitje, kemi një numër të tilë të pacientëve të cilët shotit një mjek në mjek, se njëri mjek nuk ja ka gjetur diagnozën, nuk ja ka përshkruajtur terapinë e dur, do të androj dhe normalisht me ligjet aktualet të cilët janë në vendin tonë, dy herë në vit pacienti ka drejt të androje, po duhet t'i se ndo një arsye e fort, ndo një arsye kapshme, sepse të androje pasi është të mirë të mbaj një mjek i cili i ka ndjek me vitet të tëra dhe normalisht atje përmendëm mjekët familjar, si anamnes, mjekët familjar janë ata të cilët prej moshës 0 deri në 100, ndjekin dhe ndjekin kretë familjen, do të thotë, e din edhe fmi qka kanë, e din të rriturit dhe e din prindët e pacientit qka kanë, pasi që kretë familjen e trajtojnë dhe normalisht se nëse kanë një smundje trashëguese, një smundje genetike, i din e kanë në karton dhe i kanë në dosjet e tyre dhe është mirë që mos veprojnë në atë mënyrë që çdo ditë ti ndrojnë mjekët, shkonë atë mjekë, hajnë këtë mjekë. Pastaj duke ditur anamnezën ju vetë si mjekë, se cili mjekë i sugjeroni se cilat kontrollime, apo jo duhet t'i bëjnë në çdo pacient? Nëse duhet t'i japë, duhet t'i japë një numër të madhë, një numër të terapisë dhe të barnave, nëse më ka ndru mu në bas një jave, tek mjeku i cili ka shkuar, ati mund mos t'i tregoje se qëfar ka përdorë për parë, po ja tregon thjesht simptomet, edhe aje mjeku ja përshkruan një terapi, si pas doktrinës së vetë që është si mjek si profesionist, pas ta i shkon në kujdestari, pas ta i shkon në ndimën e shpet, shkon dhe një mjek në ordinancë private dhe e bën një... Kanë halë, do shta edhe këta persona, ju rrasish po i trajtojmë këto qështje, po i flasë, po ju pysë, që përmes të emisioni letë të gjenë vetën ata dhe qëfar duhet bëjë. Të shkojnë të mjeku dhe të bëjnë një konsultim, të gjenë një hapsirë, kur mjeku kako, ndo shta një moment kur ka një fluks të pacientve, po jo të në kohës dhe tërë ditës ne i kemi atë fluksin e pacientve, do të kalon fluksi, do të gjenë një hapsirë, të bisedojnë me mjeku, fillimisht të apë e këshila. Pastaj mjeku vazhdojnë më të qenë se duhet investigimit të i bojnë. Do këtë qëfar pyetje kemi sonë të alo? Alo, mi mbroma? Urdroni? Mi mbroma, po ju dëgjojmë, urdroni? Mi mbroma, urdroni? Mërbaba, se dje Zibiri. Falim të njëtë. Ornani, keni pyetje? Mërbaba, u përshëndes në televizion. Djeshe pak këtë mjekun djeshe pak. Ornani? Mund të pyetni, po ju të gjoj? Ornani? Qetër ahull, qetër ahtë. Po ju të gjoj, mërdroni? Regull, ndoshta paraqitet zotë një ju prapë, nuk e di tani, e ju lutem që kuesë të ndëruar ndalja një televizorit zërin kur paraqiteni në, se nuk mund që dëngjojmë edhe neve, po edhe ju neve,
Vazhdojmë, doktor, mos gëlim borç, po përsi, në, eventualisht nëse keni të shtoni edhe diçka rreth këtyre çështjeve që janë më probleme aktuale, tash, po, për çka kërkojnë pacientët e ju dhe qëllimi i emisionit gjithnjë është, domethënë edhe jo vetëm të informojmë për probleme të ndryshme, po edhe të ngrisim vedien ose të japim këshilla, të cilat mund të na ndihmojnë që të parandalojmë neve ose të kalojmë gjitha këto, se çdo sezon i ka problemet e veta shëndetësore. Vedia shëndetësore të rritet të popullata jonë. Është shumë e rëndësi që të se besoni se doktor tani edhe përmes internetit shumë kush, përmes rrjeteve sociale shumë kush, domethënë po ja lidhje dhe abuzime ka në internetin. Alo, të shohim. A do kemi mundësi të dëgjojmë tani pyetjen? Alo? Alo. Përshëndetje, o Droni. Përshëndetje dyher. Zonja Meta. Urdhroni. Unë jam doktor Gjeki, anestezilog prej Tetove. Urdhroni, doktor. Tani e kam pozicionin si qytetar dhe për qeli emisionin të uj. A të erë shkoj me pjetë, e falim dhe. Kisha dasht një mirë njohje publike të ndaj si provita, konkretisht kolego tim. Më pëlqen fjallori ti qytetar dhe profesional. Falim dhe. Eventualisht edhe pyetje përveç? Jo, vetëm një falënderim dhe më njohje publike. Është në nivel, është kuadër që duhet të avancojmë, të japëm mbështetje në aspektin profesional. Faleminderit, shpresoj se edhe juve do ju kemi në provita. Po ju më keni ftu, po tash në përshkatje objektive dhe subjektive. Në regull, është, do vije dita, do vije koha. Edhe njëherë ju përshëndes. Gjithashtu ju faleminderit. Dhe një njohje brillante publike. Faleminderit shumë. Shkëlqyeshëm, kolegu im është shkëlqyeshëm, është din edhe të menaxhoj politik, ama te për është profesionalisti mirë i mjekut familjar. Faleminderit. Natën e mirë. Ne do i lëm një 2 minuta për çështjen kur përmendi politikën, jo ndonjë politik të madhe, po jeni sekretari i përgjithshëm i shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, po pak minutat ama merr me një definitivisht. Po, dimi 3 minutat e fundit të ndalemi neve aty po. Ditore pasi që unë nuk merr. Doktor, në aspekt të juaj, çka ju mendoni se është mirë të këshilloni tani për këtë sezon apo jo, se tash se kaluam dimrin, patëm temat që kishim të bëjmë me sezonin e dimrit, përmendet parazit hym në studio? Se është rritë numri i personave që po pësojnë infarkte në tru, infarkte dhe insulte, në sulmë, po insulte, dhe për këtë do doja, do me thanë, a ka të bëjë kjo ndërshëta me duhatë që kemi, ose spaku me kolegët që takohemi çdo ditë dhe bisedojmë, dhe nga vetë mjetët informimit, përmendet se është rritur numri pacientve të cilët kanë insulte, veçanërisht ndodhen te pacientët e cilët janë më të moshuar, pacientët e cilët janë të sëmurë kronik, pacientët të cilët përdorin ndonjë terapi të caktuar, qoftë ata të cilët kanë diabet, qoftë ata të cilët kanë probleme me zemrën, qoftë që kanë probleme me sistemin kardiovaskular apo me sistemin respirator, dhe të cilët nuk mund të përballojnë ndryshimin i cili ndodhen këta fluktuacionet të cilët janë të larta dhe të ulta të ngritjes dhe uljes e temperaturave, dhe normalisht se të këta pacient më letë të vinë dhe në ndodhin insulte. Ne këtyre u rekomandojmë që fillimisht të marrin terapinë e duhur të cilën e kanë të përshkruar nga mjekët e tyre dhe nga mjekët specialist të specialiteteve të ndryshme, pasi që normalisht ata i ndjekin edhe specialist të fushave të ndryshme, dhe janë të obliguar dhe u apelojmë që ta marrin terapinë në rregull, pasi kjo si zakonisht na ndodhen nga ajo që tham, nga rritje vedijes dhe kulturës shëndetësore, pasi që ne nuk, për fat të keq, nuk e përdorim terapinë ashtu siç duhet dhe ashtu siç ne rekomandojnë mjekët dhe ua rekomandojnë pacientëve. Besoni se kam unë një numër të madh pacientëve të cilët janë me diabet dhe të cilët nuk e marrin terapinë në rregull, pasi që unë atë vërej nga vetë ajo se kur vinë ta përshkruajnë, duke ditur se një terapi sa do t'i shkojë, sa do t'i zgjase pacientit. Dhe kur e pyesësh, po thot unë e pi në rregull, asnjëherë pacientët nuk thuan se nuk e përdorin. Unë mund ta kuptoj se harrohet, nuk jo çdo ditë, se nuk është e lehtë çdo ditë 2 herë apo 3 herë në ditë të konsumohet terapi. Sapo keni kohë, sinqerisht, jo vetëm ju, po gjithë mjekët, t'i ndani këta pacient dhe t'i sqaroni s'pako 10 minuta pse, ose t'ja sqaroni komplikimet pse nuk gudon, se ndryshe është kur t'i thoni mos e prek ose mos e ndërprej terapinë se nuk është rregull, ndryshe është kur i ndani, domethënë 10 minuta, 5 minuta dhe i tregoni pasojat pastaj.
Se të moshurit ka nevojë edhe për sqarime shtesë, për këshilla, pastaj edhe për bindje pakë. Kemi të tillë edhe që jetojnë vetë, që nuk kanë. Se shumë më lehtë, është shumë ndryshe është kur ti thoni mos e ndërprej ndryshe është kur ti tregoni pse duhet të konsumoni me rregull, se kjo ju bëhet kështu, ky është komplikimi ose duhet të pini ujë kat sepse pasojat nëse nuk pini janë tilla. Ndryshe është vetëm kur ti thoni duhet pini ujë. Kam përshtypje se keni kohë shumë, jo, pa paketë kuptime. Vetëm se kemi kohë, unë nisi edhe nga vetja ime. Vetë sistemi shëndetësor është po. Nuk e shmangi veten time, dhe unë jam në atë grup hit të mjekëve të cilët kemi fluks të madh të pacientëve dhe që na mungon ajo më së shumti që thash koha, që të mundim ne t'u japim sqarime. Mirë, po kemi periudha brenda ditës apo brenda muajit, brenda javëve ku gjejmë kohë t'u japim sqarime pacientëve. Okej, rregull, do vazhdojmë më tej, shohim tani çfarë pyetje na. Alo, Urnani. Alo. Unë kom. Alo. Urdhroni, ne po ju dëgjojmë, urdhroni. Unë jam pizelinë e përshëndet doktorin. Faleminderit. Po, do kom alergji. Po. Po, do hapa sericitin. Ama në rishë nuk më bëjnë maherë. Doktor? Po, përmendi një loj të terapijës pacientit. Edhe dita, edhe një. Edhe me sejit konë problem, sa dhe më lehtojnë, edhe mrenda fera më bëjnë. Ku marra si ujna pi doktorit, me recept, i lagi për na kërë vëje. A më nuk ndima, kërë do gjithi të nësajt, mrenda në lotë. Shofim shka pjo thotë doktorit, zëtë një falim deri për paracitje. Në fillim të emisionit që thamë, në fillim të emisionit që përmenëm. Janë dëgjojnë i këshilën, doktor. Në fillim të emisionit që përmenëm, se në disa mënyra din të paracitën alergjit dhe me disa simptome, qofshin ata me sekret të hundve, qofshin me djegje, lotim, apo si që thotë pacienti edhe fera në sui, që vërejnë dhe thotë se përdorën vetëm një, përdorën një barë kunder alergjis dhe përdorën pikat të cilet normalisht se mjekët dhe kolegët ja kanë përshkruajtur pacientit. Dim se kemi generatat të ndryshme të terapive që janë kunder alergjive, qofshin ata spreje nazal apo qofshin antialergjik oral të cilet përdorën, do të të kemi generatat të ndryshme të cilet kompanit farmaceutike në vazhdimësi bëjnë ndryshime dhe kanë sjellin erisit të ndryshme në këtë drejtim, i sugjerojmë pacientit që të shkoj e përsëri të këmjeku specialisht i fushës të orële apo në pulmolog. ORL, se pasi që ka problem vetëm me hundët dhe me syt, apo edhe oftalmolog, dhe tja përshkruaje barin i cili është më potent dhe i cili do të indikoje në lojnë e alergjis që ka, dhe të këfundit, sigurisht se specialistët, kolegët, do të dërgojnë edhe në testet të bëhet e alergjis, që të shifet cili është e alergjeni, i cili mësë shumë ti e atakon, dhe të jepen sugjerime më të tjeshme se nga qka duhet të mbrohet pacienti në fjallë. Ose kategoria e personave që lëngojnë nga reuma, doktor. Këtë duhet reumatolog definitivisht dhe ma mërë vëmenja se kur do eftoj tani reumatologun në provita shumë shpejt do përgjigjet pozitivisht vije. Një këshill për personat, sidomos më të moshuarit, nuk e kanë qartë edhe vetë pse gjatë gjithë kohës i dhem trupi, gjatë gjithë kohës ankohen, si të veprojnë, qëfar të bëjmë ose qëfar të i bëjmë atyre më të mëshuarve, doktor? Se gjithë kohës kanë ankesa, adhë nuk e din edhe vetë pse. Vërtet është edhe në këtë drejtim shumë mirë që e përmendet dhe shumë me vend, është e ndoshta unë e bërra lëshim u deshtë, ndoshta mes të emisionit që ta përmendi këtë, pasi që kemi shumë pacient, veçarisht të moshuarit, të cilët vinë dhe kërkojnë ndim në ordinatë atona. Nisëmi prej prindërve tanë, nga dhimbje të cilët i kanë të eshtrave. Edhe disin nuk kemi edhe si ti ndikojnë, nuk dime dhe si ti sharojnë. Edhe normalisht këtu bëhet edhe abuzimi mëj maft me antirumatikët të cilët i përdojnë, të cilët i vetë si barë, se asë një barë nuk ka të mirë, të themi të këfundit, se barë është barë apo i laqë, po veçanrisht antirumatikët të cilët kohën e fundit janë në sasi të madhe dhe shumë të keqë përdorur, do të thotë ata dimë se ndikojnë në dëmtimin e lukthit, ndikojnë në dëmtimin e zemrës, ndikojnë në presionin e gjaku dhe në shumë target organet tjera ndikojnë këta antirumatik, mirë po kemi pacientë të cilët asesi nuk mund të rrinë. Si timi neve, se normal së mundeni ju tani ta diagnostikoni ose ta këshiloni ndoshta një pacient që i dhem trupi se nuk e shifni dhe nuk e dini, po ja për shemull nëse veç kemi të bëjmë me këta pacient,
si duhet të sqaruar pse po i dhem trupi kështu? A ka të bëjë kjo me temperaturën që s'paku let me luhatjen e temperaturave që s'paku let qetësohen pakas? Po, u themi se ndikojnë luhatjet e temperaturave dhe u themi që të bëjnë lëvizje, pasi që tek ne, për fat të keq, aktivitetet fizike, në mosh, në shëtitjet, janë të minimizuara. Do të thotë, gjithkund në perëndim, po që se dalim, ne i shohim pleqë dhe plakat në biçikleta. Më tregoni, a keni pa, ju këtu në Shkup, apo unë në Tetov, një të moshuar, të themi të gjinis mashkullore, mos bisedojmë të gjinis femërore, i cili apo e cila do të dalë dhe do bëjë shëtitje me bicikletë. Do të nëse jo me bicikletë. Mos shkojmë me bicikletë, doktor, se është momentalisht se ndoshta e pamundur te ne me bicikletë. Po le të dalim në këmbë dhe të bëjnë edhe të bëjnë lëvizje. Dhe nëse nisemi nga ajo, nga vetë prindët tanë, unë mund nisem nga prindët e mi, do të thotë nana ime është ajo e cila përdoren antiromatik. Dhe besoni se më së shumti përdoren vetëm kohën e dimrit. Dim se edhe koha më e ftohtë. Gjatë kohës së verës ajo vazhdimisht del dhe lëvizën. Mbjellën lule, ujtën lulet, kujdeset për lulet, kujdeset për koptin, është aktive dhe nuk ka nevojë të përdore antiromatik. Do të thotë, vetë lëvizjet e bëjnë që ajo mos i përdore antiromatikët. Për atë arsye ne u themi që sa më shumë ta shfrytëzojnë kohën, ta shfrytëzojnë momentin dhe të bëjnë lëvizje në natyrë që mos të pinë barna se ato barna, ato antiromatik shumë e dëmtojnë shëndetin. Doktor, çka është ajo që doni ta ndani me shikuesit e Provites nga këndvështrimi i temave themi të sotme, që pastaj edhe minutin e fundit ndalemi për një informacion që ka të bëjë me shoqatën, megjithatë jeni sekretar i përgjithshëm i shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Sigurisht ne u apelojmë që çdo herë të ndigjojnë mjekët e tyre, të marrin këshillat dhe rekomandimet e mjekëve, jo çdo herë mjekët normalisht u aqëllojnë diagnozën dhe në rastet të ndryshme ka edhe paknaci, ne jemi koshient për atë, por me gjithat duhet të shkojnë, të ndjekin këshillat e mjekëve të tyre, mos përdorin terapi në duar në vete, kokë më vete mos përdorin terapi, veçarisht mos përdorin antibiotik, dhe të bëjnë shëtitje, të bëjnë lëvizje. Çfarë të bëjnë doktor, ju lutem, falni, po juve duhet ju pyse, ju jeni mjekam. Çfarë të bëjnë ata derisa nëse eventualisht ju e verifikoni se kemi ndonjë dezje të veshit apo jo, po duhet presim termin. Si e zgjidhni këtë? Ne e zgjidhim në mënyrë pedante, do të thotë fillimisht nëse mjeku am vëren se ka ndezje, ai fillon me dhënien e antibiotikut, fillon me dhënien e terapisë. Ashtu se nëse e presim terminin pas 2 javëve, për shembull llogaritin nëse në sinuzit në ndezje, çka do të do? Është ajo që thash që na duhet koha dhe që duhet ta kemi vetë. Ja, ne sqarojeni ju rastisht po. Që të konsultohet mjeku i tyre, ta shohë anamnezë dhe pasqyrën klinike. Nga ajo, vetë profesionistët mjekësor din të japin terapi dhe do të fillojnë me dhënjën e terapisë. Derisa të vijë rradha e terminit. Derisa të vijë, nëse supozon mjeku apo edhe pacienti, shohim në bashkëpunim të dytë se gjendja e pacientit nuk do të përmirësohet aq lehtë dhe do të kesë nevojë të bëjë një kontroll tek specialisti, atëherë t'i bëhet një termin, pasi që edhe këtu kemi një keqpordim të themi, keqpordorim, shumica e pacientëve me një ankesë më të vogël, vinë të kërkojnë uzim të shkojnë tek specialisti. Duhet fillimisht të shkojnë të mjekët e tyre anë. Edhe ata janë profesionistë të cilët dinë më së miri ti trajtojnë pacient të tillë. Nëse komplikohet gjendja, atëherë duhet të dërgohet në specialist, pasi edhe specialistët ta ne kemi bombarduar me uzime dhe duke u dërguar pacient në sekundare, po qofte dhe në terciere. Krejt për fund, 7 prilli, jeni sekretari përgjithshëm disa herë përmenda, edhe pse kësaj radhe thamë që do ju ftojmë si mjek familjar, po ja që jeni në atë funksion. Po, edhe pak, sigurisht. Do kemi apo jo aktivitet, shënim të kësaj dite, dhe eventualisht i keni caktuar temat apo jo. Si gjithë vite, edhe ata para neve kolegët që kanë qenë, që kanë uthegjër shoqatën, edhe ne që jemi aktualisht edhe sa jemi, normalisht se tradita vazhdonë, që ditën botërore të shëndetësisë, në një mënyrë modeste dhe solemne ta kremtojmë dhe të bëjmë një manifestim. Manifestimi t'il si vjet du t'jetë pashtu në qytetin e Tetovës, pasi vitet të ndryshme ka pasur në lëvizje në qytetet të ndryshme. Në mledhen që pati kryesia e shoqatës javën që kaloi, vendosi që me shumit zvotas që përseri të ngele të jese në Tetovë, si një tradit që a bo vitet të fundit. Detaje do i kemi shumë ato kur do i realizojmë këtë
Po, detajet, besoj nuk deshte edhe unë të foli, po, për detajet... Cilë është mënyra e ftesës, janë tëftuar mjekët krejt, apo... Po, antaret e shoqatës dhe mjekët të tjerë, normalisht të venditon, janë tëftuar, do të thotë kremtimi do të mbahet me 8 prill, pasi 7 prill bie ditë e diell, dhe nuk deshtëm që të aprishim weekendin kolegve, do të thotë do të bëhet më 8 prill, nga ora 18, 18.30, deri në 19, është e... ardhja në Tetov, në mos përmendje dhe restoranin, do ta kemi në Bepaqe. Në Tetov, si çështek, besoj se do e kemi domethënë. Edhe për temat të cilat do t'i marrin informatën e parë për temat për simpoziumin e ardhshëm, do ta marrin me ditën e kremtimit. Jo rastisht që pyeta tani në fund të emisionit, nga se kësaj ose kësaj radhe ose këtë vit e keni ndruar datën. Zakonisht e keni shënuar këtë ditë disa ditë përpara, tani e keni një ditë mbrapa, që ta dinë domethënë. Jo, çdo herë ne shohim si vin ditët në kalendar, që të shohim të bëjmë lidhjen me kolegët, që mos u pengojmë shumë edhe në punë, pasi e dim se shumica janë në punë, edhe pse edhe atë ditë do të kemi një numër të kolegëve të cilët do të jenë kujdestar dhe do të jenë në pamundësi të vinë. Kryesoret është në ditën votore të shëndetësisë. Se si do rjedh kjo organizim, çfarë do ketë rrisi, besoj se do na. Ne ju ftojmë të vini. Jeni të ftuar që të vini vetë të merrni pjesë. Po, do flasim për këtë në një nga emisionet pas 8 prillit. Unë ju falemnderoj që ndatë kohë, që na i dha këto informacione, shpresoj se do i zbatojnë rekomandimet e juaj, gjithatë ata që na ndoqë. Sa do pak u ndihmuam teleshikuesve të kuptojnë. Shpresoj se po, faleminderit. Shikues të nderuar, shqipimi tani në ardhshme, unë ju falemnderoj që ishit gjatë gjithë kohës me ne dhe shpresoj se sërish të në ardhshme do na ndiqni, por normal me të ftuar dhe temë tjetër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.